Në treqer shorë të vitit 632 të erëson, në moshën 63 vjeqare, Muhamedi ndroi jetë. Shumë prej tharve të ti nuk donin të abesonin. Si munde i që njëri i til të vdiste? Por Ebu Bekri, miku i pejgamberit, unë gjitë në gjami dhe u tha njerëzve. Kush e adhuron Muhamedin, leta marrë vesh se a i ka vdekur. Por kush adhuron Allahun, ta di se a i është gjallë dhe nuk vdes kurrë.